kemi dhënë gjë, po kemi marrë një pjesë të territorit atje që ka qenë jashtë kontrollit tonë. E keni marrë një pjesë të territorit. Kto do ta shohim nëse është e cila real, është folë apo si tokë Rakoviçit, nëse të kujtohet. Nëse është thjesht imagjinore. Edhe nga LDK-ja, nëse të kujtohet, kanë qenë ato propozimet ose gara ideve se kush po është më kreativ me i dhon servisi diçka. Prej tokës Rankovici deri te 17 fshatrat e LDK-s që kanë qenë atje, se cili ka pasjeni... LDK-s? Po, Lutfi Aziri, kur patë propozu... Ka qenë qëndrimi i Lutfi Aziri, që ju i LDK-s, ka qenë realiteti. Leo ka pas gart ideve, me styne, se cili po ma kreativ me i dhonë diçka, sepse pozicioni ka qenë që Serbis duhet me i dhonë diçka, e pozicioni jonë ka qenë, jo, do më në Kosova funksionën atë pjesë. E kemi diskutu para dy netve këtu. Është interesant, pro, tash se korrigjimi, pro, ajo qëfar është thonë atëherë që pavarësisht se s'ka ekzistu si që kemi po në një draft marveshës, pro, ato qëfar spekulu atëherë, me ato qëfar ka orë tash si ide për asociacionin, shumë njerës e shtojnë pytjen, a ka qenë më mirë me pranu një ndarje të Kosovës, a me pranu një Kosovë me këto komunat, por me një asociacion til dhe po ashtu me shumë mirë dëfesh në parlamentin e Kosovës, për du mjë pytë edhe juve. Asgjë të mirë tek propozimi i ndarjes Kosovës nuk ka pas. Jo, mi krasu të dyjat, pra, propozimi për ndarjen e Kosovës ka qenë kapitullin para Serbisë. Ka qenë në nështrim i nivellit të lartë ndaj Serbisë. Asgjë s'ka pas mirë aty. Nështrimi ka ardhë për dy arsye, unë do të thoja. Një, ka qenë reflektimi pa mundësis dhe pa zëtësis e skenës politike për me shtre autoritetin atje. Këto sfida që i patëm na në dy vitët e fundës e nuk ka qenë e lete, dhe të mën ka pasë momente të fështira, dhe duke qenë nga brenda, unë e di dalimi që e ka bo një lider politik. Êshtë ka qenë reski malë politik, që të vendim që e kemi marë, ka pasë reskët malë, edhe presion të malë, për këtë nuk i kam bo dhe njeve nga kam mundësu fakti që nuk jemi në varë shumë për lisës sërbe, që është e vërteta. Dhe dyta i kemi trajtu interesat e Kosovës, të branshmet Kosovës, kushtetutën e Kosovës, për te gjdo konjunkture ose shoqënie me politike me dikën tjetër. Primarja për ne ka qenë që shteti Kosovës funksionon atje. Tash, aty s'ka pas gjëtë mirë, falë ka qenë nga idetë, më të rezikshme që ju ka kanos Kosovës. Dhe unë besoj, ato ide ende qarkullojnë, dhe më në sisynime të Serbisë. Nuk kanë heqë ata dorë. Dhe më qështja kërësorës që këto nuk janë më në diskurs, sepse efektivisht Serbia ka vështirë, nuk e ka më influencen që e ka pas ma herët, dhe trupat, mekanizat për mes cilve ka ushtru influencen në Kosovë, nuk i ka më. Nuk e ka listën sërbe si King Mac ose përcaktu qeverive të Kosovës, nuk e ka listën sërbe si monopol të sistemi politik në veri, dhe e rëndësishme nuk i ka më strukturat paralele që tërhoqën në 6 nëntor të vitit 2022. Në Sërbska, aty përdej sa e ka shumicin e dyfisht, pra prap Kosova për çdo lezë duhet të marrin pjesë edhe Sërbë, pra ata jenë aty, pra strukturën e ka dhe pyetja ime ishte, pra, tash, edhe kundështartë, pra, që të ide së shkëmbimit teritoreve, tash është trujnë këtë qështje. Tuke po këtë draft statut që ka ardhë, dhe trysni në ndërkomtare për ta pranuar atë, cila është zidhja më pak e dëmshme. Kështu, me planet dhe... Nuk mundet me më thonë që asë njona asë tjetra, përshkak se njonën kina me bo. Pak qysh, realisht, unë e shë edhe këtë, e thëmë edhe privatë dhe publik, në realitit është kështu. Biteja me madhe ka qenë në 2006-2008, kur është po plani i decentralizimin për baza etnike. Aje është thonë, do më që ka qenë lëshimi mëj madhë njërë që pranohet pavarësia Kosovës, se kështu bëra, kjo ka qenë. Lëshimi madhë o konë. Sepse, në faktikisht, pej fshati kanë kriju komunë, ajo, do më në këto komuna me shumit sërbe, përfajsojnë dikur atë 24-25% të teritorit të Kosovës, në ndërkohë që ata përfajsojnë vetëm 5% të popullsisë, ki parasysh. E dyta, kure shë përfasimin lokal, ata i kanë dikur atë 18-19% të gjithë asamblejzve të Kosovës, në ndërkohë që kanë vetëm 5% të popullsisë. E kanë dyfishin e përfasimin në nivelin qëndërhorë, në ndërkohë që i kanë vetëm 5% të popullsisë.
Dhe me të drejtën edhe numri i komunave me shumicë serbe në zgjedhjet lokale lista serbe ishte fitues, pikërisht nga fakti që Atisari ja ofroi këto mundësi. Tash këta në vitin 2013 dhe në vitin 2015 që besoj që ka qenë një nga periudat më sfiduese të Kosovës, kanë shkutej, do të thotë këto me u lidh, që kriju një mini shtet, efektivisht një mini shtet, i cili qeveris në territore të cilat janë të gjera, përfaqësojnë asit e strategjike të Kosovës, dhe e rëndësishme ka qenë që edhe për marrëveshje të tjera anësore, siç është marrëveshja për policinë, marrëveshja për drejtësinë, marrëveshja për energjinë, të krijohet efektivisht një mini shtet atë pjesë. Këtë e kanë bërë sepse s'kan pas kontroll efektiv. Dhe shteti i Kosovës është detyruar. Edhe sipas fjalëve tyre, thonë që kur e kanë pranuar marrëveshjen Catherine Ashton në librin e saj, thonë që kur e kanë pranuar marrëveshjen 2013-2015, efektivisht ka qenë i formë sepse Kosova ishte e pazoja të ashtria autoritetin atje. Dhe ka qenë e detyruar. Dhe këta të ligë politikisht, të kushtzuar nga brenda, domthonë edhe pak unë besoj lakmia po shtetit i ka detyruar me pranuar gjëra të cilat ende vazhdojnë ta sfidojnë Kosovën. E të vazhdojnë të asydojnë Kosovë. Okay. Jemi bindun, që po të rikthejemi në vitin, po të ishëm në vitin 2010, dhe po të ishëm në pushtet. Nuk do të pranohet që. Nuk do të pranohet që. 2010. Tjetra sfidë është, nuk do të pranohet që. Nuk do të pranohet që. Se, për te... me këto që keni pranu në Bruxelles, nohër nuk duket kështë në fakt. Shike, për shkak se po... unë, si gazetar, tash me i vjetër, ku më vrejt që se cilin qëllim që ka pas bashkësia ndërkombëtare, prej pas luftës, se cilin qëllim e ka bo. Kushdo që ka qenë në pushtet, sa do i zoti që ka qenë ai oratori madhë, ose sa do fuqi që ka pas në teren, në fund, ata e kanë bo ato që kanë pas synim. Si që duke që do të bojnë edhe asociacionin. Pra, edhe nëse nuk e bënë qeveria Kurti, pra, me marrëveshjen e Brukselit, respektivisht të Ohrit, do të bëjt dikush tjetër duke u thirë në marrëveshjen që e ka bë Kurti. Pra, sigur ju që të referoni 2013... Në marrëveshjen që ka bë Kurti, se më duke të... Për shkak se Kosova, ju dini, zoti Muja, pra, ka kohë që punonin në dhe meri me këtë qështje. Tashmo, marrëveshja e Brukselit dhe Ohrit është pjesë edhe e detyrimit që ka Kosova në procesin integrues evropian. Pra, pavarësisht nëse themi na që s'ka në nënshkrim, na kena pranu që Evropa, Bashkimi Evropian, me na kushëzu neve nëse nuk e zbatojmë këtë marrëveshje. Rrjedhimisht, kushdo që vjen pas jush, pra edhe nëse vjen pas Zotit Kurti, që më thonë mas 30 vjetëve, prap do tjetë kjo marrëveshje, e cila do të apreth atë kryeministrin e ardhshëm, tavolinë, për zotit. Po të pak të deri tash ka shku kështu. A shkojmë te marrëveshje që po i referohesh marrëveshjes së Brukselit. Nëse lexon librin e Catherine Ashton, mund të jetë faqe 123. Për cilën pjesë ke? Ai e përshkruan, thotë se si në vitin 2013 u mledhën, thotë edhe propozum, edhe në kuadër të marrëveshjes së vitit 2013, nga 14 nene që ka, propozum që nene 14 të jetë që Serbia nuk e pengon antarësimin e Kosovës në organizatën ndërkombëtar, dhe thot aty reagoj Vučići, tha jo, unë do ta marr, do ta hartoj, tha një draft, dhe inkuadrum propozimin e Vučićit, pike 14, për në atë kohë nuk është pranu. Aja që ka ndodhë është që... Presim tash, si presim me marët e lejqakut, se qëfar thot për ato qëfar kemi pranu tash. Aja që ka pranu Serbia, që në atë kohë se ka pranu, është pika 4, marveshës së Brukselit. Ata e kam pranu në letë. Amo, zëti muja, jem këtë emision, edhe këtë vetë vendosje, ju vazhdoni, mu kapë, si me thonë, si përfijet kashtës, për një letër të Mogherinit që ja ka quj Isa Mustafës. Pra, nuk është që kanë qenë aty, këtë ata përfajsus të Kosovës ndër vite, kanë qenë qashtë pa aftë, qashtë pa dishëm, qashtë kunder Kosovës. Pra, ju zotë dvetmen argument që e keni, pra, i një kapë si i mbyturi, pra, me një fijet kashtës, është ke letra Mogherini që ja ka quj Isa Mustafës. Nuk keni argument tjetër, bi cilin ju mund të ndërtoni një argument se Kosova nuk do të zbatoj asociacion me kompetenca ekzekutive përveç këti zotimi që ja ka dhonë Mogherini Isa Mustafa.